pyetja është: çdo çift e ka një. Cila është kënga e dëshurisë suaj? Oh. Jemi shumë kurioz të dëgjojmë. Tani ndonjërin prej këtyre mund të detajluojmë nëse është vërtet e bukur, po 0694428873 numri ynë në WhatsApp zonjën sotrin. Por fillimisht le t'ju pyesim ju të ftuar. Ne të ftuarve tan këtu në studio. Keni një këngë të dëshurisë suaj? Faleminderit për ftesën. Kënga e dëshurisë time, më saktë kënga që un jam njohur me partnerin dhe ai vinte gjithmonë në makinë kur nuk ishim të lidhur, thjesht bënim to date tona. Është Lyrical Sun me Noizin. Dëgjoj ndinojse dhe tha kjo është këta. Në fakt ajo kënga është shumë e bukur. Vokale femërore, jo më shumë ja, di. Ka Lyrical Sun, mjafton. Po pra mirë, mjafton. Okay. Është një këngë shumë e bukur, nuk më kujtohet tani titullin, do t'ua tregoj edhe nëse mund ta bëm. Ka dashuri, po nuk i kujtohet titullin. Ma ti tani zot na ruaj, po ky. Po ky motorin kuzhina. U mendojsin të më ke pasur. Ka në Amsterdam. Sepse po mendoja se janë këto këngët, ndonjëherë këngët. Ja, kuptoj. Duke mos pjetur fare për dhjetë tua. Po them Bëshaka. Po jo, po them që mendon që për shumë, okej, mund tjetë noisy, po është me gjensile, no? Një këngë dashurie që ka, jo, i ka të dy elementet edhe fjallit e marësa. Jo, ma jo, është noisy dhe lyrical song. Po, janë dy qune që i këndojnë dashurie, shumë e bukur. Edhe është konga jo në shpirë, shumë mirë. It's cute, më pëlqen. Kështu që duam të dëgjojm nga juve sot zonjën Zotrin, nëse keni ju një këngë që ju kujton për. Mund të jetë një këngë që ka qenë në radio. Nuk përgjigjet se vetëm unë isha e ftuar këtu. Un kam një mori këngësh. Un kam një mamë na. Ne donim dhe me partnerin, po them cila është. Kur jam njohur me të dashurin tim aktual. Aktualin po për këtë po flasim sa bësha ka. Ka qenë një ditë që më ka përcjell për në shtëpi dhe rrugës për tek makina e tij, më pyet për pasionet e mia dhe më thashë në kohën e lirë dhe këndoj. Oh, edhe un këndoj. Po çfarë këngë? Dhe i propozon She Will Be Loved në Maroon 5 dhe gjithë rrugën deri tek makina kemi bërë duke kënduar këtë këngë dhe na shoqëron edhe në udhimet tona her pas here dhe këndojmë bashkë. Shumë mirë. Janë këto dietë duetet ndjes të bukura, kështu që. Shumë mirë. Okej. Duam të dëgjojmë nga juve sot zonjën Zotrin, është Shën Valentin, i cila është kënga e dashurisë tuaj. Na shkruani 0694428873. Kërkojmë që të dimë se cila është kënga juaj në çift, nëse keni një këngë në çift me qëndër Shën Valentini, ha. Në fakt, kemi Love Me Tender nga Elvis Presley. Kjo është kënga e Gertës dhe Fationit. Okej, okay. Mund ta dëgjojmë pak. Mund ta dëgjojmë pak këtë këngë, po pse jo? Do ta luajmë edhe. Do ta luajmë sigurisht. Still Loving You nga Scorpionsat. Bocelli, Vivo per lei. Vivo per lei. No. John Legend, All of Me. Kjo është një hit. Tani kishim edhe një këngë shqiptare, por që nuk po e kuptonim sakt. Nëse personi që na ka dërguar mesazhin, nëse ti me syn e zi, po ti me syt e zi, po. Nga Sarandës. Na e përcakto pak me detyrim, me përcaktim. Okay.